on this day. Në vitin 148 lindi Lucilla e Romës, aristokrati ishte vajza perandori dhe filozofit e njohur Marcus Aurelius. 1671 lindi Rob Roy, heroi popullor skoces. Më 7 mars 1827 në Elbasan u lind Konstantin Kristoforidi, gjuhëtar, adetar i rilindjes për kthyes i Biblës dhe shkrimtar. Sot është 74 vjetori i lindjes së John Hart, aktori që luajti rolin e Peter McAllister, babai të Kevin të i vetëm në shtëpi. 1956 lindi aktori i famshëm Bryan Cranston, fitues si disa çmimeve Emmy apo Tony, ka interpretuar në filma si Argo, Drive apo Godzilla. Komediania Wanda Sykes, fituese një çmimi Emmy, ka sot ditëlindjen. Ajo lindi më 7 mars 1964. 6 vjet më pas lindi Rachel Weisz, aktori angleze që ka interpretuar te filmi Mumia, është bashortja e James Bond, Daniel Craig. 7 mars 1974 është ditëlindja e Gina Fisher, aktoria sot mbush 48 vjeç. Në 7 mars 1980 ka lindur aktoria Laura Prepon, ajo mori famë me rolin e Donna Pinciotti tek disa seri të Fox, një show i viteve 70. 7 mars 1987 është ditëlindja e këngëtares së talentuar me origjinë shqiptare Leni Furera. 35 vjeçaria përfaqësoi një vit më parë Kipron në Eurovision. On this day.